Ju përshëndes nga Top Talk. Na ka mbetur fare pak tashmë, diçka më shumë se 24 orë nga mbyllja e fushatës elektorale. Ndërkohë që e diela në mëngjes do të jetë dita e verdiktit të qytetarëve për të zgjedhur administratorët e bashkive në të cilat jetojnë. Fushata është drejt mbylljes, së saj pak nga pak ne kemi prekur të gjitha partitë garuese në këtë garë këtu në Top Channel. Kemi prekur të gjitha akuzat e bëra, premtimet e bëra, kandidatët po ashtu, Mesila Doda, deputet e PD-s më zhbashkuar ditën e sotme në studio. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët dhe në lidhje të drejtë për drejtë Bledian Koka. Koka, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që jeni në Top Talk. PD-ja ka ngritur në momentet e parë një pikpyetje shumë të madhe, a do të vazhdojë të jetë me opozitën, a do të kalojë nga Edi Rama, pastaj u pan disa që u konsideruan si flirtime me Edi Ramën dhe më në fund u vendos dhe ne kemi qenë bashkë në studio që ju do të garoni të vetëm në këto zgjedhje. Tani sim pak nga këtu, nga vendimi dhe deri tek synimi. Atëherë Julin Mlejon të themi mirë në pikë së pari që këto ishin të gjitha lërsimet tuaja, se në fakt ai vendimi i PD-s që në fillim ka qenë që do dalim të vetëm. Dhe në fakt nuk ka qenë vetëm një vendim i PD-s, se shumë parti tjera e kanë marrë më vonë këtë vendim, sepse vetë kodi elektoral, kodi zgjedhor, e përcakton faktin që nuk ka më koalicione, të pak një me formulat që kanë qenë dikur, dhe që të hysh në një listë do të thotë që të shkrish krejt strukturën tënde dhe ndërkohë për zgjedhjet lokale është gjëja më e mirë që të qëndrosh më vete, të ri strukturosh ato dek të cilat mund të kemë pas problematika, por ndërkohë duke pasur një numër shumë të madhë kandidatësh dhe antarësh, ke mundësi që të bësh refresh të gjithë strukturës. Ndaj, qysh në këtë moment, duhet them që vendimi për të dalë dhe vetëm zgjedhje, dhe ne ishin të parët, në fakt që e them se pas e bati shumë partit tjera cilët garuan. Po, pra ndaj dhe u folë shumë për ju, se ishin të parët. Ishte një vendim i cili ishte absolutisht natural me kodin zgjedhor që kemi dhe me modalitetet që janë sot për zgjedhjen e kandidatëve. Flasë për kandidatëve për këshillat bashkiak. Sigurisht që ne kemi qënë absolutisht fokusuar në fushatën e këshillave bashkiak, duke pasur parasysh që janë shumë të rëndësishëm, sepse ne vazhdojmë dhe mendojmë vetëm kush do jenë të parët e kësaj, pra vetëm kush janë ato të cilët krerët e qyteteve, ndërkohë që po aqë rëndësishëm është parlamenti i qytetit, sepse nuk duhet jenë vetëm një njeri cili drejton, por është një asambël njerëzisht të cilët tek të cilët janë të detyruar që të bëjnë transparencën, po dhe të marrin vendimet mëdhaja. E ka humbur, sepse e ka humbur atë vlerë që do të duhet të kishtë edhe që ka në gjithë botën këshillat bashkiake cilat janë parlamentet e qytetit. Tani, Mlejon, them vetëm një gjë e cila për cilën unë jam shumë krenare dhe e quaj një gjë shumë të mirë, fytyra e re që ka sjell kandidatët për këshilltarët bashkiak së radhe të PD-s. Janë të gjithë të rinj, të reja, pra kemi sjell një brez tjetër në politikë, kemi rritur një brez tjetër në PD-u, të mbaruar me shkolla, jashtë vëndit shumë herë, janë ekselenca në fushën e tyre, kanë ngritur biznese, bizneset ndershme, dhe janë rritur vetë, dhe janë personat të cilët kanë hecur në mënyrë naturale brënda PD-s. Për shumë, për ju themë, Alda Asani, e cila është e para në listën e Tiranës, është një vajzë e cila ka mbi 10 vjetë që është në PD-u, ka kandiduar dhe 26-ta, është një vajzë që ka mbaruar shkollën jashtë, është maratoniste, është ka mbaruar për farmaci, ndërkohë që ka një biznes IT-e të një tjerë zakonëshëm. Pra, këto janë të zura vetëm një personazh për tyre, por shumë për tyre janë ato që na bëjnë të ndihemi absolutisht krenar, sepse ka dhe një logjik tjetër të cilën nuk po e kuptojmë. Sepse ju shihni pjesën e vazhdimësisë. Jo vetëm pjesën e vazhdimësisë, po duhet jetë rregull në politikë, ne mbas një farë kohe duhet fillojmë të bëjmë mentoring dhe duhet të rrisim një brez tjetër. Nuk mundet të vazhdojmë të mendojmë që do jemi në këto tavolina dhe në këto pozicione për gjysmë shekulli apo për më gjatë, sepse nuk ka sens. Bledi, kur bëjt fjalë për parti, si që është PD-ja, që janë konsideruar gjithmonë në forca politike që përfajsoj një komunitet të caktuar, dikur edhe kemi thënë edhe nëse nuk do ekzistoni, do duhet të shpike, sepse ka një kaos shumë të forë, që është ajo e çështjes çame. Realisht si është në këto zgjedhje? Pozicionimin, qëndrimin deri tani? Shiko, Partia e Drejtësisë dhe Grimë dhe Unitet, do mendoj që është një partia e cila ka vuajtur shpesh herë
përfaqësimin e saj madje edhe në parlament për shkak të konjunkturës politike, për shkak të marrëveshjeve politike që ka bërë. Për shembull, kujtojm, mos gabojmë, në 2017 zoti Dule nuk arriti, zoti Ndjes, zoti Idrizi nuk arriti të futej në parlament për shumë pak vota, dhe mendoj që ishte një përfaqësim munguar. Pra, pa diskutim që përfaqësimi i komuniteteve, jo minoriteteve, sepse çamat janë shqiptarë tani, janë vëllezër tani, jemi ne, jemi një gjakë. Po mendoj që stres përfaqësimi çështjes ose i kaos, sa thjesht komuniteti, sepse prej vitesh është miksuar, nuk është thjesht në përfaqësi të këtij komuniteti. Unë personalisht jam partizan që stresa të caktuar, sidomos siç kanë komunitete me problematikë theksuese, siç është komuniteti çam, do duhet të ishte një vend i garantuar të paktën në parlament në çdo rast, pavarësisht rezultateve zgjedhore. Pra unë jam këtu për modelin e Kosovës dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ndërkohë nuk po flasim për zgjedhje të përgjithshme, po flasim për zgjedhje, për zgjedhje lokale. Partia Drejtësinë dhe Grindin e Unitetit ka bërë zgjedhje saj siç kanë bërë shumë forca politike të opozitës, me të drejtë mendoj unë, për të përfaqësuar dhe për të provuar peshën e tyre specifike në këshillat bashkiak, dhe kjo është një drejtë që nuk mund të mohohet. E vetmja skepticizëm, se domethënë që mendoj që ndoshta Partia Drejtësinë dhe Grindin e Unitetit mund ta kishte kursyer, do të ishte futja e një kandidati në zgjedhje në garën e Tiranës, sepse mendoj që kjo nuk i shërben opozicionit, dhe unë nuk kam dyshime për opozicionin dhe përfaqësimin e për saktësinë, meqense kam qenë në një emision me zonjën Përnaska, nuk është kandidate për diu. Dhe që ka thënë se ka dhënë vetëm firmën. Thjesht ka përdorur pjesën legale, pjesën ligjore pra nga podiuja. Në çdo rast kjo në një kohë kur kemi një situatë shumë të mprehtë elektorale, kur kemi, u mendoj përballë që ndron një njerëz si Erjon Veliaj që e ka shkatruar Tiranën, dhe ti fusësh kandidat të tjerë opozitës, ose ta ngarkosh opozitën me kandidat të cilët fund fare nuk është se kanë ai peshë, si më thënë, të madhe politike, atëherë kjo ngren dyshime se përse bëhet. Unë mendoj që edhe kjo mund të ishte kursyer. Ja, sa të gjithë vetë. Atëherë unë do t'i marr me radhë me qëllim që mos t'i harroj. Sepse nuk ka patjetër, sepse nuk mendoj që kjo e mendoj që kjo, se më thënë, kuptova shqetësimin edhe do mendon të zavroj dhe shqetësimin tuaj. Tani unë do i marr me radhë. Para një herë ju thatë që partitë si PDU-ja do duhet që të kishin vendet rezervuara siç është rasti i Kosovës. Në fakt, siç e thati ju vetë, PDU-ja nuk është parti e minoritetit, është parti e shqiptarëve. Jo, e komunitetit. Ka kauzën më të rëndësishme që është çështja kombëtare. Në të cilën çështja çame është e vetmja që nuk është prekur dhe nuk ka progreduar aq shumë saç kanë progreduar çështjet e tjera. Mjafton t'ju kujtoj faktin që kryetari i PDU-s, deputeti Shpëtim Idrizi, kur ka qenë në Këshillin e Europës, është i vetmi që ka votuar kundër rezolutës Dikë Martit dhe ka mbajtur dhe një fjalim, gjë që do të thotë që ne çështjes kombëtare i dalim zot nga molla e kuqe deri në Prevez, pra nuk e shohim ne shoqëta dhe unë një tër, nuk e shohim me copa, do të shohim vetëm një pjesë. Sigurisht jemi të fokusuar te çështja çame, për arsyet që u thash, por kjo nuk do thotë që ne nuk shikojmë dhe të gjitha problematikat e tjera dhe ato që kanë bëjnë edhe me ato që quhet jo patriotizëm folklorik, por patriotizëm i vërtet, sepse në fund fare nuk mund të mbyllim syt përpara faktit që kemi bilance të zhvendosura si në Kosovë, ashtu dhe në Shqipëri kur flasim për bilance tregtare. Pra le të themi që është çështja kombëtare e parë në 360 gradë, pra në të gjithë gjërsinë dhe në të gjithë problematikat e saj. Dhe kjo ishte e para që do doja të flisja. Për sa i përket çështjes zonjës Përnaska, edhe ju e thaat pak më parë që nuk është kandidate PDU-s, është një kandidat i cilës i është afruar mbështetja juridike. Dhe kur flasim pse të mos i afrohet mbështetja zonjës Përnaska, kur po flasim për një buke kandidatësh të cilët japin alternativat e tyre për qytetin, në ndërkohë kemi dy kandidat të cilët më shumë se që i flasin njerëzve, po i flasin njëri tjetrit dhe kanë mbajtur fort ushtritë e tyre, por ka dhe një pjesë grie, cila do duhet të dëgjoj dhe alternativa tjera. Pra, në këtë sens, vetëm e pasuron atë që quhet, më falë, Bledi, unë nuk të ndërprejma me gjithë se nuk isha dhe akord me shumë nga të që the, dhe kam dhe i problem tjetër. Unë, në gjithë se do të debatoj me një deputet tjetër të opozitës, në një deputet tjetër të majorancës dhe deputet të opozitës, por nuk më pëlqen që futemi dhe debatojmë me gazetarët të cilët kanë një mendim ndryshe nga ne, sepse nuk është normale, në fund fare, po të them në fjalë të tepër, do thosh unë jam gazetar dhe mua më lejohet. Kështu që le të respektojmë njëri tjetrin, unë do t'jap opsionin tim, ti mund mos jesh fare dakord me opsionin tim, por unë do t'a jap opsionin tim deri në fund. Tani, ajo që vazhdoj të mendoj është mos u mësoni të shihni vetëm bardhëzi.
ka kjo botë shumë ngjyra dhe shumë mirë që dali njerëz si zonja Përnaska, e cila ka bërë fushat shumë të mirë. E keni parë që nuk ka qenë fushat e PDU-s, se po të kishte dalë me strukturat e PDU-s do ishte krejt opsion tjetër dhe do ishte krejt e konceptuar ndryshe, por që të ketë alternativë tjetër qyteti dhe që të mendohet që ka dhe ca njerëz që e mendojnë dhe më mirë se sa Berlindi dhe më mirë se sa Erjon Velia dhe mendojnë që duhet të ketë edhe një diskutim tjetër, jo ai diskutimi që hidhet sot për sot dhe flasim për Tiranën si një fjetore e madhe, por duhet të ketë një sens logjik edhe për zhvillimin ekonomik të qytetit, por edhe për pjesën e zhvillimit të nesërmes, por edhe për pjesën grit atyre që nuk e mendojnë siç e mendojnë të dyja kampet. Absolutisht, që kjo është demokracia dhe duhet të mësojmë që në demokraci duhet ketë shumë zëra edhe kur nuk ka pëlqen. Por personi ka shumë pse nuk e mbështesni si strukturë. Dhe nga ana tjetër, nuk dëgjova blet edhe një herë se i vendosën zërat. Nëse personi ka shumë, pse nuk e mbështetet gjithë si parti, po i dhatë vetëm firmën? Shiko, Bledi, sepse normali do ishte që në qëse do ishte një kandidat i PDU-s, dhe do kishin vendosur që të ishte një kandidat i PDU-s, do kishte një përzjedhjet një loj tjetër. Pra, mund të kisha qenë unë qëse do isha kandidat i PDU-s dhe do kisha dashur të kandidoja për Tiranën. Por nuk e kam venduar këtë gjë, ndërkohë ishte një person i cili donte të kandidonte dhe kërkonte mbështetje. Dhe pse jo? Absolutisht është një kandidate e cila nuk e shoh që i shton vlerën garës që ka për qytet. Që ka për qytet. Mirë, se dua të kalojmë një pikë tjetër. Le të mësojmë edhe një gjë tjetër. Në fund fare interesi qytetar është dëgjojnë sa më shumë alternativa. Nuk është vetëm çështja se si e mendon një parti apo një parti tjetër. Ta lëm këtë interesi partisë mbi të gjithë, ajo është interesi qytetarit. Dhe le të mësohemi që mos i flasin vetëm njëri tjetrit dy kundërshtar dhe të mos ketë fare ngjyra tjera, apo jo, duhet të ketë edhe zëra që flasin qytetarit me atë të voglën e vet me sa mund. Pse nuk e bëhet këtë edhe për Durrësin, zonja Doda? Pse nuk e bëhet këtë edhe për Shkodrën, për Elbasanin, për Korçën? Po në fakt zoti Koka, nëse do na kisha afruar praninë tënde për një nga qytetet, do ta kishin marrë në konsideratë dhe ta shikonin nëse ti do të sjellë një vlerë të shtuar garës. Jo, unë mendoj që na u kërkua kjo sepse ishte një opinion rrota opozitës. Jo, do të për Florën, edhe për Fierin dhe për të gjitha rastet e tjera. Nuk ishte kjo ishte alternativë që kërkoi dhe u afrua në garë, u gjykua nga kryesia që nuk ishte sepse jo, sepse vetëm i bënte mirë garës. Mirë, se duat ndalim në një pikë tjetër që është shumë e rëndësishme, që po diskutohet shumë sidomos në ditët e fundit, ose më saktë jemi në një riciklim çështjeje. Bëhet fjalë për Himarën. A ishte bashkëpunimi i Partisë Demokratike me Vangjel Dulen dhe PBDN-n dhe përcaktimi një kandidature si Fredi Bejleri në Himar edhe një shkak plus për të shkëputur nga alianca me Partinë Demokratike, zonja Doda? Shiko, Juli, unë besoj se kryetari i PDU-s e ka theksuar disa herë që një ditë pam që ishte krijuar ky koalicion, nuk është se jemi thirrur ndonjëherë që të jemi pjesë e këtij koalicioni për të qenë krejt korrekt, por edhe nga ana tjetër absolutisht nuk do imagjinonim dot që të ishim në një koalicion tillë ku del Fredi Bejleri, i cili është recidivist në veprat e tij, edhe për dhunimin e simboleve kombëtare, por edhe në verbin e tij nxit urrëtitjen dhe përçarjen kombëtare. Sigurisht është një person i cili është akuzuar drejt për drejt për vrasjen e peshkopis, ka bërë edhe muaj burg edhe në Greqi për këtë çështje. Janë 18 muaj burg në që ka bërë në Athinë. Nëse don ta mbylli më vonë apo ka gjetur mënyrën në çështjen e tij, por që ka qenë i akuzuar për këtë çështje. Në ndërkohë e kemi të dënuar me dy vendime nga gjykata e Vlorës, mund t'ia dhe numrin e vendimit për dhunimin e simboleve kombëtare. Atëherë unë nuk arrij dot ende të imagjinoj se si persona të tillë recidivist në urrëtitjen e tyre kombëtare që kanë ndaj shqiptarëve mund të vinë dhe të propozohen si kandidat të vetëm të opozitës në këtë rast Partisë Demokratike. Po mirë, çfarë zgjidhje ka qenë? Dot ta imagjinoj. Po çfarë zgjidhje ka qenë zgjidhja e Fredi Bejlerit për Himarën dhe mbështetja që i jep Berisha? Dhe çfarë kosto mund të krijojë Partisë Demokratike? Është vullneti i votës, është zgjidhje që ka ardhur nga procesi i primarëve. Është një zgjedhje e cila tani në fakt nuk është zgjedhje primareve, sepse është zgjedhje që është kërkuar vetëm nga PBDN-ja dhe ti e din që janë në zonat lira për Finiqin, nuk janë nënshtruar fare primareve në ato zona. Tani ti e din se je i brendshëm dhe këtë s'mund të ma thuash. Do të thënë ti e din që këto janë zona të cilët nuk janë prekur sepse janë lënë aleatëve. Tani të lutem mund ta shndroj Fredi Bejleri në Himar. Mund ta rikthej dy dekada më parë, kujtoj që ka qenë kandidatura Viktor Matos në 2000-shin, mos gabojmë,
që në një farë mënyrë përballë Vasil Bollano zbëri bashkë Partinë Socialiste dhe Partinë Demokratike dhe prej aso kohe pati një zbutje të atyre betejave elektorale të shndruara në beteja etnike, duhet ta themi për Himarën. Ti e kujton edhe momentet e dhunës, edhe thirrjet raciste, edhe flamujt që digjeshin apo flamujt që griseshin. Çështja është sapo i riciklon Fredi Bejleri këto me Babis Karathanos për krati, me thirrjet për helenizim të Himarës dhe shumë deklarata të tjera pasaj që ne i dim. Shiko, unë nuk jam këtu për të justifikuar asë një loj akte i cili është i dënueshë me ligjë. Por i nuk jam këtu asë për të, si më thënë, për të dënuar dikë që ligje e ka njërë si pafajshëm. Pra, letimi të ndershëm dhe në fund në gjykimet tona. Qofë se zotri janë fjalë, është njëri i cili nuk është në përputhje me ligje dhe me atë që fa kërkon, si më thënë, gjithë struktura ligjore, a i zotri nuk do duhet të ishte lejuar të kandidonte. Fakti që a i është kandidat, do thotë që të gjitha filtrat e shtetit që në cilin ne jetojmë dhe që i bindem i ligjeve të vendit, kanë vlerësuar që zotria nuk përbën, si më thënë, asnjë... O, Bledi, ti e njëri i lirë, Bledi, mos më thuaj që del njëri me flamurin e vorjo e pirit më brapa shpinës dhe del jo në një rast, po në 10 raste dhe ty të vjen mirë. Unë e di se si e mendon ti, të lutem, dil mbi vendimi dhe mbi atë që mund të interesojnë të ome dhe flisë si shqiptar. A është normale që njëri i cili në 20 vite ka dalë dhe ka mbajtur këtë lloj leksiku dhe ka bërë këtë lloj veprash, sot jetë si kandidat e opozitës? Asa opozitës që kemi qënë dhe kemi dhënë maksimumin unë dhe ti bashkë. A ka në i kuptim kjo se në fund fare, si që tha dhe Juli, janë momente që bëhen bashkë të gjitha forësat politike kundër diçka e kundër një loj eventi që është dhe që rezikon tërsin teritoriale, por edhe urrejtjen dhe etnike në bëhen. A mund përgjigjem, Dani? Unë mendoj që antishqiptarit më i madhë dhe njeriu që vepron nga mëngjes deri në darkë për interesat e Greqisë në Shqipëri është Edi Rama. Dhe bolt shikoni se si ka negociuar me çështjen e detit. Bolt shikoni se si fikon pjesën tjetër. O zonjë, se po folim për ligjin, po do të flasim pak për moralin edhe për interesat apo jo. Interesat kombëtare. Bledi mendova që do ishte pak më i lirë, pak më i lirë. Bledi e kuptova, dakor. Po po, të vazhdoj të mendoj që edhe po ishte që deputet i bash fitojmë, sot do ishte pak më i lirë, nuk u shpreh opinioni. Jo zonjë, nuk ka fare lidhje ajo që sapo the, se nuk e kam as nuk e kam kërkuar dhe as më intereson fare. Jo, nuk po them se intereson, jo, po them edhe sikur ti ishe më i pozicionuar prap do kishe pasur se ti ishe më i lirë, sepse këtu bëhet fjalë dhe unë të njoh ty. Unë e di që ti nuk e mendon kështu kur vjen puna e shqiptarëve dhe atyre që janë antishqiptarë përballë. Se drejtë e mori kur jemi shqiptar dhe antishqiptar jemi të gjithë në një front, nuk mund të jemi dot në dy fronte. Edhe njëherë nga e para, çështjet e fronteve nuk i përcaktojnë, si më thon, emocionet, i përcaktojnë arsye. Dhe po them edhe një herë, ne duhet gjykojmë më gjërë. Unë nuk mund bje prej propagandës e diramës, njëriju që flirton nga mëngjes deri në darkë me Greqinë në kurrizë të çështjes çama që përfaqëson partia juaj zonjë, dhe që pastaj kujtohet mbas një në kohë fushate të bëj maskarajnë nacionalistë, se pas se kandidoka zoti Bejleri në Himarë. Kjo është një neveri që unë realisht e refuzoj, dhe për hir të kartës nacionaliste nuk mund të bëj sikur, domosdoshmë sikur kjo nuk ka ndodhur. Për këtë ju ftoj që ta bëni edhe juve, që mos bini i prej e propagandës së Tiranës, sepse unë nuk po të them në asnjë moment se çfarë ka bërë Tirana dhe nuk po dal këtu si përfaqësuese e Noi Majorance. Unë këtu po të dal drejt për drejt dhe them, a ka në i kuptim që vazhdohet, a mund të jetë një person i til, a mund të jetë një person i til përfajsues i një forcët të madhe politike, a ka sens, a ka kuptim, a ka moral, a ka logik kjo gjë, nuk mund të jetë do të sepse ka mbajtur absolutisht një vendim gjatë gjithë kohës, ka mbajtur një pozicionim i cili është anti-shqiptar. Dhe ka dhe një problem tjetër. Sot unë mund të thoja që po ne duhet të bëjmë thirrje, gjithë çaja janë shqiptar që duhet ta votojnë kundër, po jo, nuk funksionon kështu, se nuk kemi një tribu kundër një tribuje tjetër. Po duhet jenë organit të drejtësisë, të cilët duhet zgjohen dhe deklarata e tilla duhet të jenë absolutisht të dënueshme dhe duhet marrin të gjitha dënimet, zgjidhet apo nuk zgjidhet. Dhe sot po them që po, të gjithë ato që ka folur për helenizimin e jugut dhe për Vorjo e Pirin janë të gjitha të regjistruara dhe do shkojnë padyshim, do shkojnë drejt në organet e akuzës, nëse ato nuk lëvizin vetë do i çojmë ne.
sepse nuk gjej asnjë kuptim që të vazhdohet me një leksik të tillë, ti bëhet thirrje dhe të shkelet kushtetuta, ti bëhet thirrje prekja njësisë territoriale të vendit dhe prapë të heshtur nga organizatorët dhe të bëhet sikur nuk e shohin. Dhe gati ti afrohet mbrojtje politike. Po ta them dhe një gjë tjetër, në 1991-shin Partia Demokratike u krijua me çështjen kombëtare si çështjen e vet themelore. E pamundur sot që unë të imagjinoj që një person i tillë mund të përfaqësojë akoma Partinë Demokratike. Kështu që edhe në këtë sens nuk arrit dot ta konceptoj. Po, do ta ja një sekondë gjem se vendosur zëri. Po, Bledi. Unë mendoj edhe një herë që gjitha kjo është një stisje e shpifur dhe një përdorim i një karte që ka ndjeshmëritë vetë pa diskutim se ne këtu jemi shqiptarë, jemi pa diskutim, po që është i njëjti njerëz i cili ka 10 vjet që e ka shpopulluar dhe e dhunon të popull, dhe sot u kujtua që Fredi Beleri që nga e keqa dhe që nga shovinisti i fundi dhe i vetën në qëpër. Pse raportohesh me Ramën, s'ka mas një lidhje, unë po të flas unë dhe ti, e qua normalje që thot unë do të helenizoj jugun, e qua normale që thot unë do të lesoj helenizimin e jugut, e qua normale që thot po Borja Biri, ai din ça është Borja Biri, ai din Republikën fam keqe kur thot Berisha zografi, ajo është Borja Biri, ajo është protokolli konfuzit që kërkojnë sot e kësaj dite. Kjo është zilja e madhe alarmit. Do të thotë reagim sot u kujtohet ju për Fredi Belerin. Erdhi kryeministri Greqisë e kishte në krah atë dhe bëri fushat në gjithë Shqipërinë dhe ju si parti s'bët asgjë. Si s'kemi bërë asgjë, po themi që ne kemi qenë të vetmi që folëm për Himarën, mor Bledi, si se mbake mend. Dhe në fund fare, dhe kur e pyetëm Berishën, apo tha, dhe unë nuk e mendoj tha që ka qenë zonë minoritare, po flasim për zonë e vetme që qyshën kohën e mbretit Zog, nuk ka qenë dhe dy zonë minoritare, ka qenë në Finiqi dhe Dervishani. Dhe kush të ka thënë që s'ka folur në herë PD-ja? Dhe ka dhe një problem tjetër, ka dhe një problem tjetër, Bledi. Kjo nuk është çështje që i përket vetëm PD-jus, kjo është çështje që i përket gjithë shqiptarëve. Unë nuk e kam jugun se duhet ta kem patjetër se duhet të flasim vetëm PD-ja. Jo, duhet flasim gjithë partitë shqiptare, duhet flasim dhe media, duhet flasim të shoqëria civile. Dhe të klasit zdo shqiptar, se nuk është jugu i joni, nuk e kemi vetëm ne atu. Duke i ditur në ndjeshmërit, merë kosto Partia Demokratike nga kjo, pra opozita? Po kjo është banalitet, o Jultasi. Kjo është banaliteti më i madhë që më dindodhi. Zotria në fjallë të thashe dhe jërë, zotria në fjallë, unë nuk bje dakord në asë një gjë që a i pretendon në vetë e në vetë, por nëse shteti, ligjet e shteti tim nuk e ndalojnë dhe e cilësojnë të vlefshëm si kandidat, kush jam unë që të them jo? Bledi, filozofia anti-shqiptare që po mbjell ky personazh, që nga banalitet, unë të njohë që ti e më i thellë se kaq, ndaj më duke sikur e ke, sikur po mundohesh që ta kalosh për cipet. Është një person i cili duhet të njohi një limit dhe nuk mund të konkurohet nga forcat tilla të mëdha, dhe ti e din që nuk u bën as primare për këtë, dhe kjo është një bonus i dhën këtij personazhi i cili nuk meriton asgjë përveç se dënimin nga institucionet ligjvënëse të shtetit. Faleminderit. Mirë, do shohim se çfarë do të ndodhë në 14 maj dhe cili do jetë verdikti i Mariotëve dhe për këtë rast. Bledi, falenderoj, zonja Dota, faleminderit. Faleminderit që ishin Top Talk, ndalim një hapësirë publicitare. Në pjesën e dytë do të jemi me profesor Ervin Karamuçon dhe gazetaren Doriana Beza. Do të flasim për incidentet e kësaj fushate dhe ato që njihet si krimi elektoral.